Policia e Pogradecit ka shtuar masat me qëllim rritje në sigurisë rrugore në këtë fillim viti. Gjatë këtyre dy javëve të para të muajit janar janë shtuar kontrollet me pika kontrolli të lëvizshme në të gjithë zonën që mbulon Policia Rrugore e Pogradecit, të cilat kanë rezultuar me vënien e gjithsej 88 masave administrative. Policia Rrugore në bashkëpunim me patrullën e përgjithshme kanë qenë të angazhuar për parandalimin e aksidenteve rrugore, për kapjen e personave në kërkim, të atyre që qarkullojnë me armë, për parandalimin dhe goditjen e trafiqeve të palishme, si dhe për parandalimin e vjedhje së pronës. Kështu për 15 ditët e para të këti viti, nga policia rrugore janë dërguar në organin administrativ shtetëror, 58 drejtues mjetesh për shkeljet të ndryshme të kodit rrugor. Janë vendosur gjithsej 88 masa administrative, nga të cilat 27 për mos vënjet e ripit të sigurimit, 10 për gjamat e ersuar, 14 për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, 8 për mos përdorim të kaskës mbrojtse dhe 8 për kontrol të teknik. kësaj periude në teritorin që mbulon policia rrugore e pogradecit, nuk është shënuar as një aksident rrugor, po ashtu nuk është evidentuar as një drejtu e që të drejtoj mjetin në efektin e alkolit ose në gjëndjet të dehur. Të një të burime në abin të ditur se gjatë këtyre dy jave, janë kapur dy persona në kërkim për vepra të ndryshme penale. Në total janë evidentuar 13 vepra penale nga të cilat 12 janë zbuluar. Mësojmë gjithashtu se në bëshpunim të ngusht me prokurorin, është duke u punuar edhe për zbardhjen e njarje me lëndë shpërthyese, njëri kjo e ndodhur në datën 10 i pari 2018 në Volorek.